A, mirë, ja kem një zvitit, a? Me latën, para me neje. Dhe mund t'ju them që përçindja për kompaninë që i ka siguru kontratat e këti mesi... Heq asit certis të kem orë, heq, me e mund, tresh atët. Kjo shifër është rekord. Sozo, ke vitu sonte bre, a? Basti është 23 milion euro. Qysh folin për miliona se për qyftën? Ja, Rinër, që t'bushin që ma ki fol t'kuft edhe kur mos mi këthe. Për që s'kall dëshë ma herë të e zrel? Edhe t'mijat, halal i ki. Edhe më falë gjusila ma herët kesh me ty. Do ne i burë të burë. A e një me binat, dhe mon që të rëndë hen fitë e erë dhe më për të uke. O djemë bre, dona pak mi mëna bre, pak o djemë. Zeroz, zera e burqin tem, zera e burqin tem. 5, 6, 7, hëmë këtë rritë. A e O djemë bre, jeni të e kesh këptu që të punën e të atër dhe vlatë, qa keni? Ja, ojle në nërë, bosh, zutin, dhe tomë në bëune.